Fol për ti, fol për Zajdin, shtriu ligjën në ri, arrestohu strukturat kriminale, mbyllu laboratorët e kriptovalutave. Vazhdimisht. Vazhdimisht do të thotë vepro, ti këqyre pak situatën në teren, sa ma shumë këja përmend Zajdnicën, aty ma të e për pakia aktivitetën veri, pas votimi, po shtohën kamerat e shkuris. Shurë në gjerë manin, që apë këtë vazhdi marveshe që te ke pranu, si janë ashtu, që ka pranu Kosova dhe kjo është duke u munduar tash ta zbus, kush ma me zbus, sa mund zbus, autonomi përse, jo me unë e pëdhëm, Unë e pëdhëm, ti përvojnë me vjallë të lëpikurtit. Me autonomi, po të shkone e Zajdnicë që përthu ti më përpash me maj mirë, po kënë të ta themelu se këshin marrë në i votë. Lene tash, mësë, do më tre minuta dhe fko, okej. Në Asamblej Parlamentare të Këshillit Evropës, ku Kosova murë ma shumë se 2/3 e votave, aje që kam thënë, po e ri për sërisë. Në votim në raportin e juristëve eminent, është dhënë vlerësimi që kusht imediat ka qenë vetëm respektimi aktgjykimit të gjykatës kushtetuese për manastirin. Pastaj ka qenë komiteti i juristëve, cili ka dhënë analizën e tij. Në fund kemi opinionin e asamblesë, i cili në pikën 19 të vet thotë që çështja e asociacionit do jetë a post accession commitment for Kosovo, një zotim pas antarësimit për Kosovën. Tash, ajo që kam thënë unë, se mu përmea, jo për korekti, jo për korekti, du me rënë që akum thonë, se po të kisha thonë ndryshe, se kisha përsërit, kisha këshirë si dyqysh me kalu. E di që akum thonë saktësisht, unë kom thonë kështu. O, pre to lavdim se bu. Vetëm asamblejës parlamentare i takon me përcaktu kritere në bazë të ekspertizës që që kanë dhënë jurist eminent, dhe gjithamë, veç ta kri, kanë dëgjonë, pas taj t'i kundështëmë, se konë problem, veç më dëgjë dhe info. Edhe jurist eminent e kanë dhënë raportin, opinioni asamblies ka qenë që kjo kretar me qenë pas antarësimit, unë kam thënë që komiteti i ministra do ishte e pa drejt me vendosë diçka që është në kundërshtim me opinionin asamblies, po kam thënë që mundët, dhe kjo është që lijeme mundet, nëse s'kom thonë kështu, unë e moj përgjësie dhe kërkoj fali, por nuk ka, veç të është me bodhët i njajten, unë kom thonë saksisht mundet, komiteti i ministrave me vendusë në momentin e fundit, kemi thonë na nuk ka me hinë në gjendë, asë kemi me mundë me bo antarë e këshilë, jo, për e qenë sa, pa e që drofti, ja, lovë, unë thashë, po ti më citove mu, ti citove vetën, mu më citove gabim, Ti ke thonë që kalonë kjo punë e kryme? Ja, s'kam thonë, asë njëherë. Ma gjeni deklarat që këmë thonë punë e kryme antarësime. Shte pasakt edhe kjo e dyta. E pasakt e para që këmë thonë që Komiteti i Ministra nuk mundet me vendosë, sepse aty janë përfasut Ministra dhe jashtë të më dhenë amantore, si së mundim. Por në praktik nuk ndodhë opinioni asambles me undryshu. Tash, ashtë i drejt, ashtë asni herë ka shtepër kriterë, si kur Kosova për antarësime shqenë e Evropë. Veç një herë ka ndodhë në rastin e Rusisë, kur Asambleja ka qenë kunder dhe Komiteti e ka qenë përpara, dosjen. Kur nuk ka ndodhë një opinion të Asambleja parlamentare në rastin që shka ndodhë. Edhe e dyta që është ma shqetsuse, është që blokimi të Asambleja, Këshillë e Evropës ka 46 antarë. Këshillë e Evropës i ka 46 antarë. Neve i kemi aty mrena 30 e pak antarë të cilët janë vende njose, vetën 12 i kemi vende jo njose. Blokimi që është pak shqetsuse në unë ka bu nga Franca dhe Gjermania, dhe në ka qenë insistimi dhe këto duhet me thonë në prapavit, pas vizitës e Vučićit që ka bo në Paris dhe asaj që ka ndodhë... Po edhe kur t'ju taku me Scholzin në Hollandë?